sigur mos t'jen mundësirat e tjera dhe mënyrat se si do të trajtojmë. Ne duhet ishim përjashtuar nga zgjedhjet sot. Atëre, për çfarë alternative jemi duke folur? Për çfarë alternative jemi duke folur? Dhe s'po flasim për zgjedhje të përgjithshme. Që unë kuptoj se shikoni se Rama është i korruptuar, po dhe ky tjetri non grata, ti nuk ke mirë me Amerikën e tjerë e tjerë. Pa folur fare se si u bë ky non grata dhe çfarë mekanizmi është përdorur për të bërë ky non grata. Po kjo është tjetër histori. Kjo është një bisedë që ne dy miqë jemi, mund të bëjmë studio diku nga marsi i 2025-s, nëse gjërat janë kështu. Ne jemi duke folur për shtetet vendore. Ne jemi duke folur për Belind Kliçin, që nuk ka lidhje me non grata, i cili ditën natën nga hëna deri në fund të sistemit diellor është nata me ditën me Rion Velin. Jemi duke folur për Ignit Carën. Jemi duke folur për Luciano Boçin. Këta janë njerëzit. Këta janë njerëzit. Dhe gjithë të tjerët kandidatë të tjerë Partisë Demokratike. Dhe këta nuk lejohen të kandidojnë më tia, kuptove? Jo, e thua ik. Edhe nga rruga, siç është shpreh, edhe nga rruga. Mos të çoftu fare se nuk du. Domethënë, ne jemi në kushtet e nuk e di fjala autokraci, a e përmbledh? Por jemi absolutisht në kushte të pa imagjinueshme ndonjëherë. Nëse dikush do të kishte thënë që pas 2 vjetëve ju do jeni në këto kushte, është s'ka mundësi. Nuk mund të ndodh kur që të rishkas Shqipëria në këtë lloj niveli. Ky është gabimi jon. Ne kemi thënë se alternativë do fitoni. Eksakt. Kështu që nuk jemi i dashur mentor fare në nivel alternative. Po kur ta them ne jemi fare se nuk po na lejohet as të flasim për alternativë. Këtyre i thuhet çdukuri, mos i shohim këtu. Ai doli sot, Rama doli sot, jam pa mirë, mirë e kaj. Do më thënë, me këtë gjendje thonë, jam kaluar, thotë, unë do fitoj për sri, thotë, se këta nuk janë të denjë. Ai nuk thotë që këta, unë nuk do t'i letë të kandidojnë, po thotë, këta nuk janë të denjë. Edhe kush e thotë, koka, nëna e krimit, dhe kupton, pra, do më thënë, ky, me të njëtën siguri, fliste, e mban mund gjitha ta kryetarët e bashkisë, që thoshin janë shumë atë mirë, m'jepi një provë të vetme, po atë deputetët që thoshin s'kam bër asgjë, janë shumë atë mirë. Është e njëta siguri e arrogantit dhe kriminelit, i cili, në një qast caktuar, fillon manipulon, thotë, po nuk janë denja të, si mos për logaritë të debatit. Pra, thjesht po them që jam dakord me ty kur vjen puna te alternativa. Jam dakord me ty që opozita duhet të ofrojë dhe shpresë, nuk mjafton vetëm me denoncime, se ti çu edhe